Në i takim e bizneset e qytetit Gurt, drejtori përgjithshëm i shërbimit kombëtar të punësimit Dritan Ylli, u shpreh se vendosja një ure mes komunikimit dhe biznesit konform ligjit është i rëndësishëm për ecurinë e tyre. Problematika e sigurimit të punojësve një nga çështjet më problem në të gjithë vendin, u diskutua mjaft në këtë takim. Sipas zotit Ylli, në të gjithë vendin janë konstatuar rreth 6000 punonjës që punojnë në punë të zezë, ndërkohë janë vendosur rreth 90 sankcione ligjore kundrejt bizneseve që kanë shkelur ligjin. Ne sot jemi në Gjirokastër për të zhvilluar një takim me përfaqësuesit e supermarketës private që ushtrojnë aktivitetin në këtë qytet, në këtë rreth, ku ka kompani nga më të mirat në vendin ton, por jo vetëm në vendin ton, por që konkurrojnë denjësisht edhe me kompani në tregun e Bashkimit Evropian, pse jo. Qëllimi i këtyre takimeve që janë bërë edhe në qytete të tjera të vendit ton, ka qenë vendosja e një ure, pra krijimi dhe stabilizimi një marrëdhënie bashkëpunimi intensive me komunitetin e biznesit, me përfaqësuesin e përfaqësuesit e supermarketit privat. Ne synojmë që në bashkëpunim me përfaqësuesit e biznesit të ligjshëm të vendosim një respekt konform ligjit të kontratës punës. Kontratë pune që bazohet në kodin e punës të Republikës Shqipërisë dhe natyrisht në legjislacionin e punës. Pra, ne kërkojmë nga të gjithë përfaqësuesit e biznesit që të mos ketë më asnjë punonjës të pasiguruar. Pra, të mos ketë më vende pune në të zezë. Dhe e kërkojmë pikrisht këtë, sepse është detyrim ligjor, është detyrim human. Dhe mbi gjitha, një punonjës, nëse nuk do tjetë në skemin e kontributeve të sigurimit shoqërore, ai natyrisht që edhe në raste të ndodhisë aksidenteve, nuk do ketë kusht i përgjigjet me ndihmën në rastet e tilla. Dhe për më tepër, që ky punonjës nuk do ketë mundësi për të pasur një pension kur t'i vinë mosha e për të pleqëruar. Prandaj i them, është një detyrim ligjor dhe ne kemi bërë një punë shumë të rëndësishme në këtë drejtim, kemi evidentuar mbi 6000 punonjës në të gjithë vendin që kanë qenë në vende pune të zeza, pra të pa qenë në skemën e kontributeve të sigurimit shoqërore. Ajo që ne konstatojmë me shumë kënaqësi është fakti se vetë bizneset po ndërgjësohen çdo ditë dhe po shkojnë vetë i deklarojnë vendet e punës, pra ti regjistrojnë punonjësit e kompanive. Edhe këtu në Gjirokastër ka disa subjekte që kanë pasur të regjistruar vitin që shkoi 30 apo 40 punonjës dhe tani kanë dy fishin të regjistruar. Gjë që tregon edhe një ndërgjegjësim nga ana tyre, natyrisht tregon edhe një punë më të devotshme të Inspektoratit Shtetëror të Punës dhe të gjithë strukturave shtetërore në kuadër të luftës kundër informalitetit në tregun e punës dhe natyrisht të luftës për reduktimin e punës ilegale. Baza ligjore është mjaft e qartë. Në raste kur ka konstatojmë shkelje të legjislacionit të punës, ka natyrisht sankcione ligjore që shkojnë edhe në penalitete. Ne natyrisht që se e kemi theksuar që nuk do jetë penaliteti qëllim në vetvete përkundrazi, por sigurisht që ku të ketë shkelje të legjislacionit të punës, ne kemi detyrimin ligjor që të vendosim edhe sankcione ligjore dhe në fakt gjatë këtij viti janë vendosur rreth 90 sankcione ligjore në ndërmarje apo kompani ku janë konstatuar shkelje të ligjit, ku është konstatuar cënim i marrëdhënies ligjore të punës dhe kjo shifër shkon diku rreth 30 milion lek të reja. Drejtoria e përgjithshme e shërbimit kombëtar të punësimit prej disa ditësh ka zhvilluar takime për sensibilizimin e punëdhënësve dhe punëmarrësve në të gjitha qarqet e vendit.